Тиранската платформа дело на албанскиот премиер Еди Рама станува дел за начинот на кој треба да се формира македонската влада, држејќи тотално страна на линијата на Сорос, потврдува председателот на партијата Црвено-црна алијанса од Албанија, Крешник Спахиу. Тој во емисија на телевизијата Ора Ньюс зборува за тоа дека лидерот на СДСМ Заев е финансиран на директен начин од Сорос. Воедно, прислушкуваните разговори биле финансирани од Сорос. Është mbështetur nga Tirana, për cilën edhe presidenti Maqedonas Gjorgj Ivanov po refuzon ta pranoj me argumentin se është iniciuar nga Tirana zyrtare. Por sepse përsëri kryeministri shqiptar dhe Tirana luajti shumë gabim. Luajti gabim sepse dihet që situata në Maqedoni është shumë fragile, është shumë e ndjeshme, shumë e thyeshme, shumë e jo stabile dhe në një moment caktuar kryeministri shqiptar doli dhe u bë pal. U bë palë një anshme për mënyrën se si duhet ndërtohej qeveria, duke mbajtur krahun tërësisht një anshëm të linjës Sorosit, të linjës konjunkturave të Sorosit, pasi dihet sepse Zajevi ka qenë njëri sponsorizuar drejt për drejt nga konjunkturat e Sorosit në Maqedoni, madje dihet që janë financuar edhe përgjimet telefonike të qeverisë maqedonse nga Sorosi, dhe sigurisht i la një shkas atje Ivanovit dhe presidentit Maqedonas që mos dekreton të e qeverinë, dhe për të akuzuar që Tirana ndërhyjë në punët e brendshme dhe destabilitetin e Maqedonisë.